Vjosa paska prit momentin me godit Albin Kurtin, tu menu me shkatru Albin Kurti që 5 vjet ka bo një plan program të e prit momentin kur mundet ajo me vendos me shkatru Albin Kurtin. Oj bërbuqe, ngoshka po tham, Albinin si njeri i vetëm mundi me shkatru. Po Albinin me popull, 70%, 80% popullit, kur njetë s'kini me mujt me shkatru. Ti nështë e mësu me shkatru atë farë Fatmir Sejdiun, qysh e ke lënë që e ke tratu, Isa Mustafën, Donika Gërvallën, Faton Pecin, e me ren, e me ren, e me ren, mos t'i përmeni se ti i din ma mirë se une, po Albini nuk ka hinë politik me ty edhe nuk del me ty. Ti sa dush më në. Po dul ftyra vërtet, çfarë ftyre ki, e çfarë ishe kon, e kush e kon. Me thonë drejtën, une, si deputet, une kum ditë më ti këtë punë. Kur njetë nuk të kum besu, edhe pse të kum përkra ka njëherë, se dikan do të më përkra njeri. Ama besim të ti kur njetë s'kum pas. Se unë gjithë nalna menoj pak për mas çka ke bo, për me fitu besimin e plot, njeri do të me këqyrë edhe të kalumen, edhe të tashmen, edhe të ardhmen. Për qatë punë bërbuqe, kur besim nuk kum pas të ti. A din, bësh hiq, asë njerë s'kum pas besim të ti. Për me të kallëzu edhe një herë bërbuqe që ti Albini nuk mundesh me fundos kur. Ti mundesh me fundos këta LDK-s, PDK-s, e të AAK-s, Nisma, qëta. Se te Albini je pak e vogël je më marrë me Albini. Po të garantoj që je shumë, shumë e vogël je. Edhe po më merr menja që fundin e karrierës tonë politike e ke bo me sot mëngjes. Ky është nënshkrimi i kapitullimit bërbuqe që kur në jetën tonë ma nuk ki me pas besimin e popullit. Ama bësh hiq. Që të punë po ta garantoj që ti kur ma post kryeministre, ministre, kryetari shtetit, ti nuk ki me mujt me konë. Sot është Albin gjallë, Albin Kurti gjallë, ti nuk mundesh ma me konë. E sot është Albin Kurti gjallë, Albini edhe një 30 vjet i ka në politikë. E ty qetë në kaut, qysh pas ka qitë sot. Me çfarë inati që është me mëngjes, po nuk e di pse se qu për iftar që atëherë në 4 të sabahit, më qu me pas shpërnda parlamentin. Pak je vonu, ja pak, të ka shku hoq, po jo bre, jesh presidente. Që nejse që atë post e ke marrë në krah t'Albinit, se ti e ke ditë shumë mirë se ti ke pas veç 2% vota në Kosovë. Ti e ba presidente në krah t'Albinit, edhe shkon e pshur bukën aty ku ta kanë dhonë bukën, që është e pshur me sabah. Jo, presidente. Po nejse, këtë farë pune, po ta tham se s'ta kom thonë përpara, po ta tham sot se ti e ki zanat këto, a din, për me i prej me ata që punon, ti i prej në i sakaton, se ti e ke tratu, Fatmir Sejdiun, e tjertë me rënë, mos t'i përmeni, ti i din shumë mirë. Jo, ti edhe gjykatën atje e ke votu, para na, ti e ke votu shumë sene tjera, nuk t'i harrojmë na, pse kem dasht me qitë pak anash e mos me t'i përmend, po vika dita që do ta me t'i përmend, me t'i thonë ato çka meriton. Ja, bërbuqe, nuk shkon me dallavere kështu. Me prit 5 vjet inatet e tua, tu menu që ti je ma fort se Albin Kurti, kur ti ke pas veç 2%, edhe me prit 5 vjet, me gjithë momentin ma të keq për Kosovën, për popullin, edhe t'i mshoj Albinit. I këqyra këta Ramushin, Bedrien, ishin qu, a, presidentja ka drejt, para një muj dite dhe ishin presidentja është lavire e Albin Kurtit, se pe ja mon zgjedhjet kur po dënë Albin Kurti. Tash njëjti që ata dolin e të livdojnë, sot i një i posh të shkua të gjenga, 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 gjenga. Ramushi kish dole prej bjeshkëve, kish ra poshtë në rrafsh, se bjeshk ka konë dej prom. Prom ka ra, ka zbrit në rrafsh, se i shkon atje të mërdhin grati. Ja, ja, nuk shkon kështu. Bes një po të kallzoj unë, nashta boll i padijshëm jam, po një po të kallzoj se ti fundin karrierën e ke përfundu me sotin. Ti kur në jetën tonë mos ki me mujt. Inshallah i gëzon që ato dy villa që i kish ato në Marigona, trija, katra, sa i ki, se pasunin ke bo boll, a din, se ti nuk je konë bash e pasë, jo, për hajniti, no, e, se ty be me një rrugë, 1500 euro, dy villa ka 400 euro, kërkush s'ka mujt me ble në Kosovë, a jo i blene. Albini jo, ai me qera i ngrati. Ai s'ka shka hup. Ai për që ata nuk ban pazare me juve, se ai nuk ka shka hup. A jo keni shka hupni, se jo keni pasuni të madhe. Ai s'ka ai. Shka mi marrë atina. Edhe me i përfundu karriera politike, s'ka shka hup ai. Për që ata fitën, se s'ka shka hup. A jo që keni shumë, jo keni shka me hup. E jo për që ata s'muni me fitu. Ja, bërbuqe, të kena përkra, pak si presidente, po nuk ban me dhi kalanicën ato ku e ban pasulin, me hongër. Këto nuk falen, populli nuk t'i falë kurrë, dije, mos e mashtra vetin me menu që ti je shumë e mesme, jo, jo. Populli nuk i han të fure, se 70% janë me Albinin, ju mundi me bon, me dal me fol shka dëni, po në fund të vota pëshini, thëshën edhe para zgjedhjeve Albini ka me ra në 30%, po shkoj 52%, e tash po shpresoj që Albini me shku 60-70%. Bërbuqe, unë ty të përshëndes, e, s'dihet tash e qelë në biznes me rryma në sen, se ju të LDK se keni zanat me qelë në farë biznesi, kështu se për tjetë për politik si ke lanë vetit vend, tash merë me rryma me si sene, në ku të mësh me nzonë me vend, se të të shtanë s'ka metë. Ose në tash hajde me në pastrim të onë me punu, Kam një 3-4 shtëpia qëtu, i pastroj e hajde, i pastroj bashkë me mu, ta jap atë xhokerin, edhe e hup naj kile, mon bijën e trupit, se për tjetër stan s'ke met, president. Nëse ju kaloni mirë, kjo është mendimi jem, nuk do me thonë që unë e kam drejt gjithmonë, po unë e mendoj qështu, qështu e them, edhe ju përshëndes deri në videon e ardhshme.